Voi ju prezantojmë në këtë video një problem gjeometrie që ka të bëjë me sipërfaqet e figurave plane, ku si figurë kemi përzgjedhur trapezin. Atëre problema është e tillë. Jepet trapezi ABCD me diagonale AC barra 13 cm dhe diagonale ABD 15 cm. Si dhe me lartësi 12 cm. Gjeni si përfaqen e trapezit. Pra, të dhenat janë që të këtë trapezi njohim diagonalen AC 13, BD 15 dhe lartësin hët, si që është paraqitur në figurë 12, gjenet si përfaqe e ti. Shkruajmë formulën për si përfaqen e trapezit. Atëre, si përfaqa e trapezit është e barabart me baza e madhe AB plus baza e vogël CD her lartësin H pjestim për 2. Pra, ne na kërkohet të dim se sa është vlera e bazave, bazës e madhe dhe bazës e vogël që ambrin paralele trapezit në mënyrë që të mund të logarizim si përfaqen e ti. Në pamje të parë, problemi duket si parrugë zgjidhje, por që nuk është ashtu. Me të dhenat dhe figurën që kemi në fillim, pra figura 1 po e quaj, ne kemi të pamundur që të mund të gjejmë bazat e trapezit. Prandaj mendojmë ta bëjmë në këtë formë. Për tej kulmit C tek baza e sipër me DC, zgjasim një segment CE të barabart me AB-n. Pra, CE-ja barabart me AB-n. Në këtë mënyrë, katër këndëshi që po e vizoj unë tani, pra katër këndëshi A, B, E, C, është paralelogram, që do të thotë se brinja AB është e barabart me CE. Ky është një përfundim që del nga ndërtimi ndihmës. Atëherë e rishkruajmë sipërfaqen e trapezit dhe marrim sipërfaqja e trapezit baras. AB-ja plus CD, po AB-ja është CE-ja tani nga ndërtimi i ri. Pra CE plus CD her lartësin H pjestim për 2, baras. Nga figura CE plus CD na jep DN. CE plus CD na jep DN. Kështu që e gjithë si përfaqa e trapezit reduktohet në prodhimin e brinjës DE të si përme, her lartësin H për mbi 2. Atëherë detyra jonë është të gjejmë komplet DN. Për këtë shqyrtojmë tre këndshin DBH. Pra shqyrtojmë tre këndshin DBH. Këndë drejt në H. Nga ky tre këndësh D, B, H, ne jemi në gjendje të gjejmë D, H, N, pra gjejmë D, H, N, duke zbatuar teoremën e Pitagorës. Atëre kemi DH-ja për tre këndshit DBH është katet, kështu që DH-ja në katror është e barabart me hipotenuzën DB në katror minus katetin BH që është lartësi e trapezit në katror. Baras, DB-ja është diagonalja e
trapezit ton, gjatësia e të cilit është 15, pra 15 në 4 orë, minus 12 në 4 orë, baras 15 në 4 orë, 225, minus 124, baras. Atëre kjo diferencë, na jep 81. Kështu që vetë dh-ja është rrënja katrore e 81-shit barazi me 9. Një përfundim që gjetëm një pjesë të dh-es. Tani shqyrtojmë trekëndshin, shqyrtojmë trekëndshin D, B, H, E. B, H, E. Pra shqyrtojmë trekëndshin B, H, E. Kuptohet që në këtë tre këndësh kënd drejt për sëri në H, B, E-ja është hipotenuz. Po kjo hipotenuza B, E është e barabart me AC nga ndërtimi. Pra B, E-ja qenga në rastin ton 13 cm. Atëre, gjejmë H-en, zbatojmë teoremën e Pitagorës për të gjetur H-en. Atëre kemi H-ja në 4 orë është e barabart me hipotenuzën BE në 4 orë minus lartësinë BH në 4 orë. Baras, BE-ja është 13, pra 13 në 4 orë minus BH-ja lartësia 12 në 4 orë. Baras, 13 në 4 orë, 169, minus 124, kjo diferencë këtu në asjel 25, kështu që H-ja është rrënja 4 orë e 25-ës, barazi me 5 cm. Ndërsa D-ja na doli 9 cm. Pra kemi gjetur dh-n dhe h-n, kështu që e gjithë dh-ja është e barabart me dh plus, tham, h-e baras me 9 plus 5, 14 cm. Atëre pasi kemi gjetur dh-n që na duhej, sepse e reduktuam si përfaqen e trapezit nga ndërtimin dhims dh-e rh për mi 2, atëre kemi të thjesht dhe si përfaqa del dh-e 14 her hën 12 për mi 2 baras 2 me 12 na jep 6-ën. Pra 14 her 6 baras 84 cm katror. Pra ky ishte një ushtrim nga gjeometria që kishte një artific në zgjidhjen e tij, që ishte kush përdorimi ndihmës i krijimit të një
paralelogrami. Pra duhet bërë shumë kujdes në këto ushtrime, janë të një niveli jo shumë të vështirë, por që thjeshtëzohen më nga ndërtimet ndimse që mund të krijohen. Atëre bashkë për sot e mbyllim, miru pafshim në një video tjetër.